Në rëfimin e Çamës Schreiber, Enver Hoxha, sultani I Korçë, tregohet se Marseli, propaganduesi I Partisë Komuniste në Francë, I kërkoi Enverit të lexojë librin e George Pulitzer, filozof I famshëm marksist francez me origjinë hungareze. Ky shkrimtar ndikon shumë tek Hoxha, ndërkohë që edhe interesi I tij për shkencat humane vazhdon të rritet vazhdimisht, duke mos e menduar neglizhencën ndaj shkollës. Në vit të tretë, Enveri dhe miqtë e tij njoftohen se do t'ju shkonte për vizitë inspektori I Ministrisë së Arsimit, I cili habitet kur mëson se studenti Enver Hoxha është I panjohur për orët e shkencave të natyrës, që është ndjekës I lirë I orëve të mësimit pa detyrim dhënie provimesh në një fakultet tjetër dhe kalon kohën me miqtë e tij të Partisë Komuniste. Inspektori I zhgënjen studentët e zhytur në borxhe pasi nuk e kishte marrë me vete çekun që prisnin prej 3 muajsh dhe I mbledh ato në kafe hëriqe ku foli për mbretin Zog. Ju duhet të jeni besnik dhe duhet të luftoni komunizmin, në të kundërt rrezikoheni që t'ju hiqet bursa, madje mund të burgoseni, ju thot inspektori. Kështu që më 6 nëntor 1933 Enverit I hiqet bursa, mirë po ai as që mendon të kthehej në Shqipëri pa diplomë pa punë. Por, pasuria e ti arrinte 1500 franga, ose një muaj rogë, kështu fillojnë kursimet nga jeta që bënte. Ai lë Montpellier dhe niset për në Sorbonë me ftesë të disa shokëve të liceut që vazhdonin studimet, ku disa ditë I kalon te Abbas Omari, djali I kushërirës së tij, ku vizitoi ekspozita dhe sitet kryesore turistike në Paris. Ai u nis për në Sorbonë dhe takoi Qemal Karagjozin, me të cilin ndau dhomën pa dijenin e pronares. Pasi siguroi të fjeturën dhe ngrënien, ai fillon të kërkoj punë. I zhgënjur a I shkonte në për kafene, ledzon të shtypin, derisa kamerierët I kërkonin të largoj ose të merte një pje tjetër. Qemali dhe doktor Remzi Fiko, një kushëri I largët I sëmës, I jepnin ndonjë të hollë, por nuk I mjaftonin. Kur ishte gati të braktiste gjithçka për të nisur në Shqipëri, shenjë një njoftim ku kërkoj kopjues adresash. A I merë punën ku do paguaj 30 franga për një pjesë të adresave, por të paktën s'do të vdis të uria. Ndonë se tenton sërish për të marë bursë, takon sekretarin Noçka në legatën shqiptare, I cili I pohon se ka marë përgjigje negative nga Tirana, por I siguron një vend punë si sekretar I konsulit të ardhshëm në Bruxelles, I cili së bashku me atasheun do të mësonin Shqipen dhe do të bënin 2 orë mësim në javë dhe do të pagueshin për 20 franga. Me 40 franga e kursit dhe 60 franga të adresave, ai mund të siguron të mjaftueshëm para. Si pas Schreiber, Hoxha nuk ka qenë shumë I sukseshëm me vajzat, pasi ata kishin sy vetëm për Nedin Kokonën një student për të cilin Hoxha bëhet gjeloz. Takimi par I ti seksual mund të ketë ndodhur në pranverën e vitit 1929 në një hotel të Korçës në moshën 21 vjeçare. Autori shkruan se ende nuk dihet cila ishte vajza me të cilën shkoi. Në moshën 21 vjeçare ai zbuloi dëshirën e mishit. Edhe pse për një kohë të gjatë kishte miqësi vetëm me miq nga Korça e Gjirokastra. Episodi ndodhi në hotelin e Korçës do të shënoi edhe biseksualitetin e tij, shkruan autori. Ai ishte narcis dhe sillej si ylli I Gjirokastrës. Në vitin e 4-të ai vardiset Sabia Kasimatit, një vajzë jo e shkëlqyer në mësime, e përkëdhelur dhe e parfumosur, të cilës I vardisen shumë meshkuj. Faktet tregojnë se Hoxha kishte shumë afinitet me këtë borgjeze.